7 vite nga heqja e imunitetit të deputetëve në parlament ka nisur diskutimi për rikthimin e mbrojtjes me kushtetut nga hetimi. Partia Socialiste ka propozuar ndryshimin e rregullorës duke vendosur kushte ndaj prokurorisë. Me rishikimin e njëjtë 118, hetimi ose arrestimi i deputetit nuk mund të kërkohet pa paraqitur prova bindëse para Këshillit të Legjislacionit dhe mandateve në kuvend. Debat ky që u zhvillua edhe në rastin e Semir Tahirit. Ky propozim ka hasur në kundërshtinë e deputetëve të opozitës. Një skifter vjen dhe na sjell si propozime pikërisht çështjet e imunitetit. Por Tauland Balla i kërkoi opozitës që të bëjë ndryshime si çdo dhe majoranca do t'i votojë. Shkruajeni si doni, ato nene i keni flet bardh dhe të miratohen. Do të miratohen me konsensus plot me opozitën ndryshimin rregullore. Një tjetër ndryshim favorizon bojkotët e partive, pasi sipas rregullorës së re dhe bojkoti konsiderohet si veprimtari parlamentare. Për sa i përket financimeve, kreu i grupit të Partisë Socialiste kërkoi një tjetër formulë shpërndarje të fondeve. Tash e pa drejt që shqiptarët paguajnë kosto për të mbajtur grupin parlamentar Partisë Republikane, kur nuk ka asnjë republikan të votuar. Propozimet për rregullorën e re ka 63 nene, ku 6 janë propozimet të Partisë Socialiste, 13 të Partisë Demokratike dhe 24 reflektime të BE-s, si dhe propozimi që kanë ardhur nga stafi i kuvendit dhe nga kushtetuta.